Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Përshëndetje të dashur shikues dhe dëgjues të nderuar të radio televizionit online Drita e Kuranit. Falënderimet dhe lavdërimet tona shkojnë për Allahun e madhëruar, i cili është një dhe i vetëm. Paqja, bekimet dhe mëshira e Allahut qoftë mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë pasuesit e rrugës së tij deri ditën e fundit. Shikues dhe dëgjues të nderuar, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, begatia dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju. Do të sjell temën sot personaliteti i profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij në Kur'anin Kerim. Allahu i madhëruar në Kur'anin Kerim thot: Bismillahirrahmanirrahim. O njerëz, me të vërtetë juve ju ka ardhur një provë bindëse Muhamedi nga Zoti juaj dhe ju është zbritur një dritë e dukshme, Kur'ani. Lexojmë në surën En-Nisa në ajetin 174. Personaliteti i profetit Muhammed na vjen në Kur'anin famëlart me moralin dhe shembullin e mrekullueshëm, ku Allahu i madhëruar thot: Në të dërguarin e Allahut ka një shembull të mrekullueshëm për atë që shpreson tek Allahu dhe dita e fundit dhe përmend shumë Allahun. Lexojmë në surën Ahzab në ajetin 21. Profeti Muhammed është shembulli orientues për çdo njeri që kërkon orientim. Ai është njeriu shembullor jetës më të bukur për këtë jetë dhe për jetën tjetër. Ai është Kurani i gjallë që ecën mbi tokë. Ai nuk flet nga mendja e tij. Çdo fjalë dhe vepër e tij e ka burimin nga Kurani i Kerim. Allahu thot: Ai nuk flet sipas dëshirës së vet, por ajo që thot është vetëm shpallje nga Allahu që i vjen atij. Lexojmë në surën Nejm në ajetin 3 dhe 4. A i ka mbrojtur zemrat e njerëzve me sjellën dhe moralin e tij. Në surën El Kalem, Allahu i madhëruar përshkruan Kuranin kur thot: Ti je me virtyte madhore. Ndërsa në surën Hak, në ajetin 40, lexojmë: Ky Kuran është vërtet fjalë e kumtuar për një të dërguari të nderuar Muhamedit. Profeti Muhammed përmendet në Kuran me epitete të ndryshme, herëherë drejt për drejt dhe herëherë në mënyrë dhe me nën kuptime. Në mënyrë të drejt për drejt, emri profetit Muhammed përmendet në 4 sure të Kuranit Kerim. A i cilësohet si provë bindëse, si pishtar ndryques, si udhërëfyës, si dritë. Në surën në Nisa, në ajetin 174, Allahu i madhëruar thot: O njerëz, me të vërtet juve ju ka ardhur një provë bindëse Muhammedi nga Zoti juaj dhe ju është zbritur një dritë e dukshme Kurani. Pra, Allahu i madhëruar e ka cilësuar Kuranin dritë dhe profetin Muhammed provë bindëse. Atëherë, biografinë e profetit tonë të dashur ta kërkojmë në Kuranin famëlart. Allahu i madhëruar sërish në Kuran thot: Muhamedi nuk është baba i askujt prej burrave tuaj, por është i dërguari i Allahut dhe vula e profetëve. Allahu di çdo gjë. Sure Ahzab, ajeti 40. Në një tjetër ajet kuranor lexojmë: O profet, ne të kemi dërguar ty si dëshmitar, sjellës të lajmit të mirë dhe paralajmërues. Njëkohësisht të kemi quar si thirrës që fton njerëzit në rrugën e Allahut me urdhrin e tij dhe si pishtar ndriçues. Sura Azab, ajetet 25 dhe 26. Sërish në Kuran, Allahu i madhruar thot për profetin Muhammed: është ai Allahu që u solli analfabeteve një të dërguar nga gjiri i tyre për të lexuar atyre shpalljet e tij, për t'i pastruar e për të mësuar librin dhe urtësin, ndonëse ata më parë ishin vërtet në humbje të plotë. Lexojmë në surën Gjum'a në ajetin 2. Po, Kurani është libri Allahu që flet për personalitetin e profetit Muhammed. Ai na flet për natyrën e tij dhe kapacitetin e tij, për moralin e tij, metoda dhe dinamikën e fjalëve të tij, për Islamin, për jetën e tij private dhe atë publike, për botën e tij të brendshme, për mendimet, ndjenjat dhe emocionet e tij në përballje me sfidat e shumta, për marrëdhëniet e tij me besimtarët në kohë paqe dhe në kohë lufte e tjerë.
Pra ajetet e Kuranit synojnë që njerëzit të i përvecojnë konceptet dhe vlerësimet për profetin Muhammed dhe për misionin e tij. Allahu thot në Kuran, në saj të mëshirës të Allahut, u sollë butësisht me ta u Muhammed, si kur të ishi jashpër dhe i vrasht, ata të të largoshin prej teje. Sure Ali Imran, ajeti 159. Dhe, vërtet, ne u Muhammed të kemi zbritur Kuranin me të drejtën në mënyrë që ti t'i gjukosh ndërmjet njerëzve si pas asaj që të ka shpallur Allahu. Sure Nisa, ajeti 105. Dimensioni profetik i personalitetit të profetit Muhammed është çështje e Allahut të madhruar. Ai mund të njihet vetëm atë që ka shpallur Allahu në librin e tij ose me sunetin e të dërguarit të tij. Prandaj, ne studiojmë këtë çështje nëpërmjet Kuranit. Le të marrim një shembull. Gjatë periudhës së parë të shpalljes në Mekë, ishte një situatë që sillte shumë probleme e ndërlikime. Besimtarët shihnin te profeti Muhammed për mbushjen e thënieve kuranore, mishërimin e ideve që ato përcillnin, por jo besimtarët. Prandaj, Allahu i drejtohet profetit duke thënë: Muhamedi është i dërguar i Allahut. Ata që janë me të janë të ashpër ndaj jo besimtarëve e të mëshirshëm midis tyre. Lexojmë në surën Fetih në ajetin 29. Dhe në një tjetër ajet Kurani Allahu thotë: Thuaj o Muhammed, nëse ju e doni Allahun, atëherë më ndiqni mua që Allahu do t'ju dojë dhe t'ju afal gjunahët. Allahu është falës i madh dhe mëshirëplot. Sura Ali Imran, ajeti 31. Gjithashtu në surën Saffat, në ajetin 37, Allahu i madhëruar thot, nuk është ashtu si thonë ata, por ai Muhamedi ka sjell të vërtetën dhe ka pohuar atë që thoshin të dërguarit e më parshëm. Gjithashtu, misioni të dërguarit të Allahut profetit Muhammed shihet qartë në këto ajete kuranore, si kur se na thojnë. Po kështu, për të plotësuar mirësin time ndaj jush, ju kam sill një të dërguar nga mesi juaj, i cili ju përcjell shpalljet tona, ju pastron nga gjunahet, ju mëson librin Kuranin e urtësin, pra rregullat e fesë, dhe ju mëson ato gjëra që nuk i keni ditur. Sure Bekare, ajeti 151. Dhe, prandaj t'jo Muhammed, largohu prej ati që i kthen kurrizin Kuranit dhe që dëshiron vetëm jetën në kësaj bote. Sure Nejm, ajeti 29. Dhe nëse ata të kundrështojnë t'jo Muhammed, thuaju, unë i përullëm vetëm Allahut. E po ashtu edhe ata që me pasojnë mua, dhe thuaju atyre që është dhën libri si dhe analfabetëve, a i përullin i Allahut, nëse pranojnë islamin, atëherë kanë gjetur udhën e drejtë, por nëse refuzojnë, detyra jote është vetëm që tua përcjellësh dijen. Allahu i vrojtojnë robët e vetë. Lexojmë në surën Ali Imran, në ajetin 20. Shikues dhe dëgjues të nderuar, me këto ajete kuranore ne do të përmbyllim temën e ditës sot në duke folur rreth personalitetit të profetit Muhammed në Kuran, por ka edhe plot ajete të tjera të cilat na nxjerrin e pa mirësit, butësinë dhe mirësjelljen e profetit tonë të dashur. Duke lënë në shoqërinë e programeve të tjera të radio-televizionit online Drita e Kuranit, do të përshëndetemi edhe sot së bashku me përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, begatia dhe mëshira Allahut qoftë mbi ju.